Deti e nga kuzhina Nerit. Para 2 javëve e kam përgatit këtë recetën për pastrimin e pllakave, pastrimin e dushit, pastrimin e lavamonit edhe krejt pra mundën e mi bo, mi pastru me këtë që kam përgatit pra ufull me levurët e portokollit. Tashti mbas 2 javëve e shepni, që është dhvo si kurse koncentrati trash. Ose mundeni me përdorë kështot të trash, si që përshifni, ose e të holoni me uj, këtë koncentratin të përgaditur, pra, prej levoreve të portokollit edhe ufulles, mundeni pra me tret me uj, një shishe, ose të sprej që kemi të thotë për gjoma, ose kështu një shishe të vogël, vetëm e të holoni pra me uj, e mbushni dikun deri këtu, me këtë koncentratin, sepse bëhet i trash, edhe është natyral shumë i mirë, pra me aromë shumë të mirë, aromë të portokollit, nuk ka asnjë të keqe për shëndetin ton, pra kjo përgatitje. Tashti i largojna pra levoret e portokollit, edhe në anën tjetër e kam marrë një kulluse, ku kullohet pra ky koncentrati i përgatitur pra me ufull edhe levohet e portokollit, tash të gjadimrit, pra për mos mi hedhën beturina levohet e portokollit, përgaditim kështu pastrus natyral që është me aromë shumë të mirë të portokollit. E kemi kullu edhe këtë koncentratin që kemi përgadit pra me ufull edhe me levohet portokollit. Tashti e të hollojna me ujë, e mbushim këtë shishën me ujë edhe e shepni tashti lavamonin këtu si pastrohet. E tundim tashti me dorë, të hollohet pak edhe ky koncentrati përgatitur edhe e spërkatim lavamonin ose pllakat ose dushin gjomin, pra dush kabinës, armaturën, si kur banjës, si kur të lavamoni. Morim një sëngjerë, vetë pak e lagu me ujë, edhe e fërkujna mirë. E largon pra gëlqerën, si kur se të dush kabina gjomi, që aty është problemi mas shumëti që bëhet pra gëlqerja prej ujtë. Edhe ka aromën e mirë, ka mënë portokallë dhe njëra. E shpëlojna. Edhe këtu, si kur aty brenda, si kur këtu i vjen aromë e mirë, pra gypave, nuk i vjen pra aromë e keqë. Gjermani pra njifet si kurse Orangen Reiniga, edhe është shumë shtrajta e shisha me ble. Ne pi ju thejmë Gjermanve, pi shparitim ato pare ma mirë, pe marojnë e vetë. E shifni se si vizlan pra, shumë pastrohen mirë, si kurse plokat, si kurse armatura, si kurse koda, banjë komplet, pra shumë mirë pastrohet me këtë pastrus natural, vetëm me ufull edhe levoret të portokollit. Ju vi përshëndes për zemërsisht, vetëm desha mja të rëgu rezultatin bas përgaditis mas 2 javëve, pra se si pastrohet me këtë pastrus natural. Ju falenderoj për zemërsisht për çdo pëlqim të recetat të mija, për përkrahjen që ma bëni gjithmonë, për komendet e bukura, ja u kthefsha në gëzim, si që thëjmë në shqiptartë, deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nerit, i thamë, miru pofshim!